Tërheqja e ndihmës ekonomike dhe pensioneve ka shkaktuar radhë të shumta në Fier, duke shtuar rrezikun e përhapjes së koronavirusit. Vjetra Rom kanë zënë radhët pas zbatuar asnjë distancë para zyrës së postës në lagjen 11 janari në Fier, ndërsa ankohen se askush nuk i ka kontaktuar për t'u çuar parat në shtëpi. Ata fajsojnë kryeministrin Rama që sipas tyre nuk ka mbajtur premtimin, pasi u ka thënë të rri në shtëpi, sepse do marrin dy fishin, ndërkohë që jo vetëm që nuk u çojnë në shtëpi, por pretendojnë se kanë marrë vetëm ajsa kishin tërhequr në kopaqeje. Nuk ta di, nuk të ndymë i direma, nuk e shemin i direma. Sa një fjala i, bukës sa, nuk vdes njeri në bukës sa. Direma dështojnë dy fish, as një qindartë më shumë se dy fish. Pa ma më rrugën tine 50 milek që mora. Nuk e shtu, pa. 74 milek mora. Do i ha vetë, apo do i laj borgje që nga ngrem fëmit. Jemi me drita, 3 muaj pan dhe në dritat, jemi me banka, që do bëjmë me këto neve? Nuk bëjt shumë. Gjatë gjithë kohës është dashur ndërhyrja e policisë bashkiake për respektimin e radhës, por përsëri banorët nuk e kanë respektuar, duke qëndruar shumë pranë njëri tjetrit dhe shkaktuar kaos para zyrave të postës.